Lidhja e tyre e dashurisë ka pasur shumë ulje ngritje. Po flasin për Livian dhe Mevlanin, të cilët vazhdojnë të jenë emrat më të përfolur në mediat roz. E gjithë kjo ka ardhur sepse lidhja dhe ndarja e tyre u bë publike nga vetë ata, por me sa duket, Livia ka hequr dorë përfundimisht nga ky i fundit. Të paktën, kështu la të nënkuptoj me Instastorin e fundit, të cilët fansët e lidhen menjëherë me raportin e saj me Mevlan Shabën. Në fund më mirë të qash në një javë, game over dhe jetë të lumtur plot mashtrime. Ishte postimi i Livias që u lidh direkt për Mevlanin. Kujtojmë se pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, mediat aluduan për një ribashkim të mundshëm mes tyre. Edhe pse Mevlan Shaba do të bëhej baba për herë të parë me një lidhje tjetër, se çfarë po ndodh dhe çfarë ka ndodhur me ta, publiku është ende i paqartë. Nga ana e Mevlan Shabës nuk ka ende asnjë reagim në lidhje me këtë story të Livias. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.